Garancia sovrane prej 1 miliard lekësh vë në dispozicion të bankave tregtare me qëllim financimin e sektorit agrobujësor është një instrument i mirë për të nxitur sipërmarrjet e konsoliduara në më shumë investime. Në një intervistë për Scan, kryetari i shoqatës së eksportuesve Alban Zusi shprehet se përmes këtij mekanizmi, agrobizneset do të kenë më shumë liri në kreditim. Qeveria ka vendosur në dispozicion një mekanizëm për financimin e fermerëve përmes një fondi garancie, duke u avën dispozicion bankave të nivelit të dytë, bankave tregtare për të financuar sektorin bujqësor. Si funksionon ky mekanizëm dhe sa efektiv është? Atëherë, kur flasim për bujqësinë, unë mendoj se çdo lloj mekanizmi, sa do i me peshë të ulët, le të themi, në impaktet që mund t'japi të jetë, përsëri është diçka për t'u përshëndetur dhe për t'u vlerësuar, sepse ne ende nuk po e kuptojmë rëndësin e madhe që ka bujësia dhe gjithë sektori i agroindustrisë që është mbasaj, sepse ne shpeshherë mendojmë se bujësia është vetëm serat, fushat, fermat. Po në fakt, një 4 herë më shumë se sa bujësia vetë, është sektori agroindustrial, sektori përpunues, janë restorantet, janë hotelet, të cilat bëjnë që paratë e turistëve të mos shkojnë përsëria shtetit duke blerë produkte importit, por të shkojnë për produktin vendas, dhe industrit natyrshëm të cilat ulin në vlerën e importeve, i zëvendësojnë ato me produkt vendas, të cilët rrisin shkallën teknologjike, të cilat impaktojnë, sepse kur flasim për industri ushqimore, përsëri nuk duhet kuptojmë thjesht një fabrikë që prodhon çumësht, apo një fabrikë që prodhon salam, apo fruta verdura, fruta perime të konservuara. Mbas këtyre fabrikave janë industri të tëra mekanike që punojnë për t'i bërë këto. Mbas këtyre fabrikave janë industri apo ndërmarje të tëra shërbimesh që punojnë në funksion të tyre. Ndërmarje kimike, ndërmarje pastrimit, po ndërmarje ndërtimit që punojnë për t'i shërbyer këtyre zgjerimeve të tyre etj. Konsulenca, kompani marketingut, kompani shitjesh, kompani transportit. Pra është një ekonomi e tërë që është mbas ndërmarjeve ushqimore. Unë po vinë nga një udhtim mjashtë shtetit, udhtim biznesit, dhe në një ndërmarjet më inovative që vizitova, pronari i saj, i cili kishte ekip të posaçëm kërkusi shkencor, me profesor nga më të njohurit e Italisë, më thotë, këto profesor thotë që bëjnë kërkime shkencore pra ndërmarjes tonë, thonë që e ardhmja i përket ushqimit. Pse? Sepse njerëzit kemi dy kërkesa për ushqimin. Kemi një kërkes për ushqimin bazik për t'jetuar, sepse bota është e nën ushqyer, dhe kemi një kategori tjetër që do në ushqim cilësor, që do në ushqim të sigur, do në ushqim të garantuar, do në ushqim që përmirësojnë cilësin e jetës. Pra, ky sektor do jetë sektori i të ardhmes. Për më tepër pastaj, kur në Shqipëri, ne kemi mbi 20% popullsisë që e kanë të lidhur jetën me bujqësinë. Kemi pastaj një 10-15% tjetër, mos më tepër, që përsëri e ka të lidhur jetën me bujqësinë sepse punon në industri, apo punon në catering, apo punon në restoracion. Pra, në këtë kontekst, ne duhet ta kuptojmë që ky është sektori prioritar i këtij vendit. Ky është sektori që e bën të vlefshëm edhe turizmin, që ne e konsiderojmë shtyllën e dytë të ekonomisë. Sepse nëse turisti vjen dhe lën 1000 euro, prej cilave 500 shkojnë përsëri jashtë për të bler mishin, për të bler grana padanën, për të bler pijet alkolike apo pijet ndryshme, qoftë këto të buta etj. Atëherë, për çfarë na duhet ky turizëm? Një turizëm që gjysmën e parave na çon përsëri jashtë. Sektori i bujqësisë dhe ushqimit është ai që bën që 100% parave të turistit të ngelen brenda vendit. Për t'ju rikthyer pyetjes suaj, e ripërsëris që çdo investim dhe çdo instrument që hidhet në mbështetje të sektorit bujqësisë dhe të ushqimit është gjithmonë i mirëpritur, i vlerësuar. Pastaj, se sa është impakti, a është ky instrument më i miri, ose instrumenti me impaktin më të lartë
dhe pastaj ka disa të tjera. Kjo është çështja që përsëri ha shumë diskutim, sepse instrumenti i garantimit të kredisë ka një vlerë të caktuar, por përsëri ngelet në kuadrin e kreditimit, përsëri ngelet në kuadrin që ai që do ta marri duhet jetë mirë i konsoliduar, sepse bankat nuk është se do e japin këto lloj kredijet me garanci shtetërore, nuk është se do e japin pa plotësuar ca kritera, ato thjesht nuk do të kërkojnë 150% kolateral për të dhënë kredin, por 100% që do të ta kërkojnë. Dhe në këtë kontekst do të thotë se ky instrument do shkoj për të mbështetur, le të themi, zhvillimin e të zhvilluarve në një farë mënyrë, por që përsëri është gjë e mirë, sepse këto të zhvilluarit që mund të përfitojnë nga ky instrument do të ndikojnë për të rritur gjithë rrjetin e furnitorëve të tyre, apo për t'i ulur kostot gjithë rrjetit të klientëve të tyre. Sa i rëndësishëm është ky mekanizëm për të zhvilluarit, se siç e tha ti, duke qenë se janë të zhvilluar, ata i kanë mundësitë për të investuar, për të marrë kredi, për të përballur me bankat dhe për të garantuar kthimin e kredisë. Në fakt, a nuk duhet parë drejtimi tjetër i bujqësisë vulnerabël, të atyre që nuk kanë mundësi të financojnë edhe të zhvillohen? Atëherë, edhe për të zhvilluarit ky mekanizëm mund të jetë i dobishëm dhe është i dobishëm, sepse në qovë se një subjekt ka nevoj, le të themi, për një kredi 500.000 euro, dhe nuk ka kolateralin sa 150% e kredis, ose nuk e garanton, ose ka të impenjuar edhe në gjërat të tjera, atëherë këj nuk do të marri 500, do të marri 300, por do kufizohet, por mundet që ky kufizim të jetë pika ku ndodh ndryshimi cilësor në investim. Pra në vend që të marrë një pajisje eficiente me rendiment lartë e tjerë e tjerë, do të jetë i detyruar të marrë diçka më modeste ose diçka, një prodhim ndoshta jo të nivelit të eficiencave bashkohore, i cili pastaj me kalimin e kohës veçlyhet. Kështu që gjithsesi ka rëndësinë e vetë, ja bën më të thjeshtë, ja lehtëson, le të themi, procesin e kreditimit dhe të rritjes të zhvilluarve. Nga ana tjetër, pyetja juaj është në fakt edhe sfida. Sfida, le të themi, filozofiko-ekonomike, që për mendimin tim ekziston në politikë bërjen ekonomike të zhvillimit të bujqësisë, sepse kryeministri dje shfaqi disa pikpamje të tija. Është e drejtë atij ta mendoj ashtu, mbase në këtë formë edhe i është servirur nga mendimtarët, nga këshilltarët ekonomik që ai ka aty, që ne do merremi me të konsoliduarit dhe vetmitarët le të gjejnë zgjidhjet e tyre. Ne nuk jemi aty për të mbështetur të vegjlit, të pazhvilluarit, le të themi. Por nga ana tjetër, si çdo lloj teorie, si çdo lloj hipoteze, si çdo lloj filozofie ekonomike, ka edhe një opinion tjetër që në qoftë se ne këto do t'i mbështesim për të rritur apo për të zhvilluar, mundet që në harkun e disa viteve edhe këto të mos jenë më vetmintar, edhe këto të mos jenë më të pazhvilluar, edhe këto të mos jenë më të pabashkuar apo të paintegruar me tregjet, edhe këto të mos jenë më me një prodhimtari të vogël, në qoftë se hartojmë një politikë për t'i mbështetur këto, për t'i zhvendosur nga ajo pikë në një pikë tjetër. Pse do t'ishte nevojshme kjo lloj politikët? Pse do t'ishte nevojshme kjo lloj qasjet? E para punës, ne nuk mund të lëmë një kategori të caktuar, cila nuk mendoj se është pak, mund të jenë 100.000 banorë, mund të jenë edhe 200.000 banorë të zonave rurale,
të cilët janë në këtë fash, të cilët në një farë mënyrë nuk shohin instrumenta mbështetës për shkak të filozofisë se do të mbështesim, le të themi, atë që ka hyrë në rrugën e si për Marsit, bujësor jo thjesht të një fermerit individual, dhe 100.000 apo 200.000 nuk mund t'jenë të neglizhuar nga pikpamja sociale, sepse në qoftë se nuk ju japim alternativën e mbështetjes, të paktën duhet ju japim alternativën e daljes nga sektori, me çfarë duhet merren, çfarë duhet bëjnë, si do ta garantojnë jetën e tyre, në qoftë se këtu në këtë sektor nuk paskan perspektivë dhe qeveria nuk ka ndërmend të investojë. Duhet ju jepet alternativa tjetër, në të kundërt do ta gjejnë vetë alternativën duke emigruar, duke u larguar. Elementi i dytë, sepse teoria e filozofia ekonomike e mos mbështetjes së të vegjëlve fare, të vetmitarve, të pabashkuarve, të ekonomive të vogla, private, fermere, pra pse duhet marrë me rezerva dhe pse duhet ndërtuar një tjetër alternativ për këtë kategori, është se aktiviteti bujësor apo blektoral është një aktivitet të cilin jo çdo njeri mund të shkojë ta bëjë me dëshirë. Dhe në qoftë se sot ka një kategori, janë 100.000 njerëz apo 200.000 njerëz që po e bëjnë të punë, është shumë e vështirë që ti gjesh 100.000 apo 200.000 njerëz nga qyteti që kanë punuar nëpër banka, nëpër zyra, nëpër institucione publike, sado që t'ju bësh incentivat, ti kthesh të fillojnë të mielin lopën apo të mbjellin serat, arat e tjerë e tjerë, sepse krijohet një tjetër model jeteset. Dhe përgjithsisht kur ke një model jetese qytetar, është vështirë të rikthehesh tek fshati. Ndërkohë, nëse kemi disa njerëz që janë pajtuar me këtë model jetese dhe ndjehen mirë dhe progresi ekonomik me gjën që po bëjnë ju jep kënaqësi dhe ju jep motiv për të qëndruar atje, atëherë ne duhet ta mbështesim këtë formë. Duhet i mbështesim këto njerëz për të qëndruar atje, sepse duhet kuptojmë diçka. Sado të zhvillohet industria, teknologjia, shkenca e raketave, anijeve kozmike, vizitat në hanë e tjere tjere, qumshti do të prodhohet nga lopa, domatja do të prodhohet nga fusha. Sa do të zhvillojmë, unë kam parë ferma nga më modernet, totalisht teknologjike. Me gjithatë, në këto lloj fermash, gjithmonë ka njerëz me qizme mbi gju, të cilët lëvizin në mes të një mjedisit i cili nuk është ai qytetit. Pra duhen disa njerëz që jetojnë atje. Sa do që ta zhvillojmë kultivimin e fruta perimeve, në fund fare nga pema apo nga bima, ajo do të vilet me dorë. Ka autokombanja për të vjelur domatet e salcës, domatet për industrinë, por ende nuk kam parë një autokombanjë që vjel domaten për konsum publik, atë që shitet në supermarket. Dhe këtë duhet ta bëjnë disa njerëz të cilët janë të lidhur me tokën, të cilët janë të lidhur me fshatin. Ne kemi fatin që i kemi këto njerëz. Dhe po që se ato do na largohen, do të jetë shumë vështirë për t'i rikrijuar përsëri. Dhe në qoftë se ne nuk i kemi këto njerëz, do të humbasim një ndër avantazhet konkurrenciale që i kemi si komb në këtë bot konkurruese, ku dikush konkuron me cilësinë e hekurit, dikush konkuron me cilësinë e mikroprocesorëve elektronik, dikush konkuron me aftësinë për të lëvizur 10.000 kontenier në një anije, dikush tjetër konkuron duke bërë programe me inteligjencë artificiale. Për ne, më së shumti, me këtë 20% të popullsisë e cila për të zhvendosur në këto sektor që unë përmënda, do t'i duhet ndoshta tre breza,
më së shumti ne mund të konkurrojmë me pjesën e bujqësisë. Sepse të gjithë këto shkencëtarët që prodhojnë qelikun, makinat, anijet kozmike, programet e inteligjencës artificiale, në fund fare, tre herë në ditë, ulen dhe duan një pjatë me ushqim sa më cilësor. Dhe këto ushqimin sa më cilësor nuk ja prodhojnë shumë bizneset e tyre atje, por po synojnë ta marrin ku munden, kryesisht nga vendet e treta dhe vendet më periferike të zhvillimit teknologjik, siç është Shqipëria, të cilat kanë për fatin e mirë edhe kushtet klimaterike që na e favorizojnë një gjë të tillë. Sepse ne jemi vend mesdhetar, kemi një klim të shkëlqyer, dalim shumë më shpejt në tregje, na favorizon për ta bërë këtë punë. Do të donte shumë Suedia që ti prodhon të gjithë gjërat që prodhojmë ne, por nuk e prodhon sepse nuk ja lën klima. Atëherë, në këtë lloj pozicionimit, le të themi social-ekonomik, në këtë lloj ndarje ndërkombëtare të punëve, unë mendoj se ne mund ta gjejmë veten tonë shumë mirë në këtë pjesë të prodhimit të ushqimit, i cili në fakt tregoi se edhe në një situatë krizit, siç ishte pandemia, ku çdo gjë u mbyll, në fakt ne u rritëm. Pse u rritëm? Sepse do konsumojmë. Sepse do konsumojmë. Madje u rrit konsumi. Patjetër. Kështu që unë mendoj se nuk është as pak as anakronike, as munges vizionit, për kundrazi, është vizion maksimal që të fokusohesh në atë që çdo njeri në këtë botë, edhe ai më i pasuri, ka nevojë 3 herë në ditë për të. Skemat kombëtare apo funksionojnë për bujqësinë që ne folëm, pra për këtë anën tjetër të bujqësisë që janë më vulnerabël dhe që kanë nevojë për më shumë mbështetje, për më shumë fokus. Elizabeta, unë u zgjata paksa në një lloj trajtimi, le të themi, disi filozofik të situatës aktuale, sepse nga të konceptuarit filozofik dhe nga të krijuarit të vizionit rrjedhin pastaj edhe gjithë politikë bërjet dhe skemat që do të ndodhin. Për sa kohë ne kemi një lloj filozofie që shpesh herë shprehet në një lloj barsalete, anekdote që dikush shkoi i vrau lopën dikujt në fshat dhe ky shkoi ta ndiqte në qytet për të gjetur kush i vrau lopën dhe pastaj kuptoi që në qytet është jeta më e mirë dhe tha faleminderit që ma vrave lopën, sepse gjeta një jetë më të mirë. Atëherë, kjo filozofi reflekton edhe mënyrën se si përgjithsisht është konceptuar mbështetja. Pra është konceptuar mbështetja që ti largojmë të vegjlit nga fshati, në një farë mënyrë ti demotivojmë në sipërmarrjen e tyre për të nxitur, ndoshta jo ti demotivojmë, por le të themi është orientuar mbështetja tek të mëdhejt. Dhe janë lënë disi mazdoret këto të vegjlit. Edhe me skemat e subvencioneve. Po, për sa kohë thuhet që subvencionohet, jo sot, ë. Kjo po, është qysh kanë ekzistuar këto skema prej vitesh. Kam qenë unë zëvendës ministër, unë kam kundërshtuar, njëta skem ka qenë gjithmonë. Kundërshtitë e mia që të subvencionojmë fermerët që kanë mbi 100 bakti. Inta. Pra është përjashtuese. Ose të subvencionojmë fermerët që kanë mbi 10 lop. Po edhe ai që ka 5 lop nuk është duke punuar për nevojat e tija. E kuptoj. Sepse për nevojat e familjes tënde me një lop mbaron punë. I prodhon çdo gjë, djathin, gjalpin, çumshtin, çdo lloj gjë që mund të duhet me një lop mbaron punë. Ai që po mban 3-4, ai në fakt po përpiqet, po rrah këmbët për të rritur. Për t'i vë një kusht, i thu pos patë 10 unë s'të ndihmoj. Ai nuk rritet dot. Pra ka kritere përjashtuese që duhen riparë. Pra janë disa kritere të cilat duhen riparë në kuadër të kësaj filozofie. Pra duhet të një shikuar e gjithë filozofia e zhvillimit të fshatit. Absolutisht jam dakord që të mbështesim të mëdhejt të rriten akoma më tepër dhe të zhvillohen, sepse të mëdhejt e tërheqin të voglin. Por, në qofë se ne e përjashtojmë të voglin nga mbështetja, në fakt edhe këtë të madhin e kemi dëmtuar, sepse po i presim rubinetat, po i presim degzimet nga i cili ai ushqehet. Sepse ai që ka, po themi, 50 apo 60 lop,
dhe do të donte të ndërtonte një mikroindustri të tijën, ai me siguri që do të ishte interesuar që të merrte diçka edhe nga ato që kanë 4, 5, 6, 7, 8, pra që janë nën kufirin e mbështetjes për të rritur prodhimin e tij. Por në çështë ne ja heqim këto, edhe ky malli nuk rritet. Edhe fabrika e madhe që mund të përpunoj 60-70 tonë qumësh në ditë e ka të vështirë për të rritur. Në çështë ne ja heqim këtë fash të këtyre njerëzve të cilët thash kanë 50 dele apo 5 lop, sepse thash 50 dele nuk i mban njeri për nevoja personale. Ai po i mban për të nxjerrë. Është edhe pak faji fermerëve në këtë drejtim, sepse qeveria gjithkohon ka bërë apel që të regjistrohen, pra të kenë të marrin niptin e fermerit, që të mund të kenë akses në fonde, që mund të kenë akses në plane biznesi qoftë minimale, dhe ndërkohë apo që të bashkohen me njëri tjetrin në parcela apo në prodhim apo në makineritë bujqësore, dhe ndërkohë shohim një kund një qëndrim paksa pasiv të fermerëve për të zhvilluar në këtë drejtim. Mos është dhe pjesa e tyre se sa edhe politikave shtetërore? Atëherë. Në 2013-ën kur kjo forcë politike erdhi në qeverisje, ishin diku tek më pak se 3000 nipte fermerësh. Le të themi 3000 nipte fermerësh. Dhe mund të themi se qëndron dhe ajo hipoteza jote. Në 2014-ën, ne bëm një politik. Bëm disa politika, në fakt, por dy ishin shtyllat kryesore. Njëra ishte politik fiskale, rregulluam të vëshën e produkteve bujësore, dhe politika dytë ishte nëzitja e konsoliduesve, e kompanive të grumbullimit, e qëndrave të grumbullimit, e fabrikave përpunuese, ju dham mbështetje atyre për të rritur dhe për të marrë më shumë produkt. Në 2015, nga 3000 nipte vajti në 30000 nipte. Të njëjtët fermer ishin, me të njëjtin mentalitet, me të njëjtën shkallë informacionit, por ishte politika e bërë nga qeveria ajo që i detyroi, jo i detyroi, po i shtiu vetë natyrshëm, i nxiti për të bërë atë. Dhe deri në 2018, në dijenin time, në mos gabofsha, kanë bajtur diku tek 50-60000 nipte. Mbas 2019-ës, që u bën ca politika në pikpamjen time totalisht gabuara dhe që po influencojnë, ka filluar, më duket, përsëri rënja e numrit të nipteve. Në mënyrë absolute nuk kemi rritje, por në mos gabofsha dhe ka filluar rënja dhe po ja them me dhimbje që edhe unë po t'isha fermer, nuk do të bëja nipt, sepse të punuarit me nipt si fermer të nxjerr jashtë tregut. Pse? Sepse në momentin që ti je fermer dhe ke nipt fermeri dhe do të shesish pranë një industrie apo pranë një restorantit që nuk është biznes fizik, që nuk është person fizik, pra do të shesish pranë një subjekti që punon me TVSH, automatikisht produkti jot kushton 20% më shtrejt. Dhe asë njëri nuk do të tablinte. Kështu që pa diskutim që do duhet të kishim fermerë shumë më të ndërgjegjësuar për të funksionuarit dhe të punuarit në mënyrë formale, në mënyrë legale, të ndjeki skemat e ndryshme etj. Por faktet kanë treguar, siç ta thash, që kur është bërë politika e duhur, kjo gjë ka ndodhur vetvetisht. A sugjeron ndonjë politikë konkrete në këtë drejtim për të nxitur fermerët që të jenë më pjesëmarrës në jetën aktive, po themi, të bujqësisë dhe që të kenë më shumë akses në fonde, qoftë në skemat i parë, qoftë në skemat kombëtare? Politika e parë është rregullimi urgjent i skemës TVSH-s produkteve bujqësore. Kjo është aja deri tek afër zës. Pra 20-20? 20-20. Ose 10-10, ose 5-5. Kjo dhe ishte më idealja. Që ne ta ulim të vëshën e produkteve bujësore, produkteve ushqimore, bazike, për gjithë konsumatorin në 5%, sa që ka gjithë Europa. Ja 6%. Dhe edhe si kur fermerit përsërit mos ja njofësht, ja lësht të vëshën 0, si që ka sot,
momentin që do të shitet me 6% të VSH, nuk ka më interes askush për të mos blerë produktin e fermerit shqiptar për 6%. Ndonë që nuk janë pak, e, po përsëri, 6% që është shumë i vogël për të impaktuar sa që impakton sot. Kjo është baza. Pastaj ka politika të tjera, instrumenta të tjera zhvilluesi, që është edhe kredia me garanci publike, me garanci sovrane, ka edhe mekanizma të tjera zhvillues, të cilat Ministria Bujqësisë në fakt po implementon, por hir të vërtetës duhet të themi që në harkun e 3-4 viteve të fundit ka pasur zhvillime jashtëzakonisht mira për shkak të grandeve që janë dhënë në bashkëpunim me Bashkimin Evropian. Ato grande kanë vënë impaktin e tyre dhe në qofë se ka edhe elementet të dukshme të rritjes së sektorit bujqësisë në 3-4 vitet e fundit është në sajtë të këtyre grandeve. Por kjo përsëri është një provë se kjo është politika e duhur që duhet bërë. Sepse këto grande vërtet duken si para të falura. Por në fakt, po të i hysh një analize aty ku ato janë dhënë mirë, ato para që ju janë falur janë rikthyer brenda 3-4 vitesh. Përmes taksave në ekonomi, sepse kanë rritur prodhimin, kanë ulur importet, kanë zgjeruar eksportet, pra kanë rritur volumin në tërsi, i kanë bërë bizneset më konkurruese, janë gjetur më shumë tregje, dhe nuk është e rastësishme që produktet shqiptare dhe përgjithsisht sektori bujqësisë ka njohur rritje dyshifrore të eksporteve, madje edhe në periudhën e pandemisë, është pikërisht edhe në sajt të këtyre fondeve, pra modeli i dytë ekziston. Pra duhet zgjidhur problemi parë, barriera fiskale. Dhe modeli dytë i grandeve, ndoshta edhe me disa përmirësime që mund bëhet për të rritur eficiencën e tyre, duhet përforcuar. Këto janë skemat e bujqësisë. Me një pyetje përmbyllëse, çfarë do të thotë që përmes këtij fondi garancisë sovrane financohet 50% e kolateralit, për ta shpjeguar dhe qartësuar? Edhe diçka do të thoja para se ti përgjigjem kësaj pyetjet. Strategjia tjetër, vizioni tjetër i politikë bërës duhet jetë prodhimi në vend i lëndëve të para dhe inputeve të bujqësisë. Bujqësia jonë është një bujqësi heroin, apo edhe blektoria, është një sektor vërtet heroik, ndaj është edhe, le të themi, ndaj edhe njerëzit e këtij sektorit ndjehen disi të dëshpëruar, të lodhur, e kërkojnë nga njerëz zgjidhjen edhe jashtë shtetit, sepse në fakt i gjithë sektori po punon me inputet që vijnë nga jashtë. Dhe di çfarë do të thotë që ti qysh në nisje të jesh i disavantazhuar nga gjithë konkurrenca jote. Sepse kur këto inputet vijnë nga jashtë, sikur të jenë me të njëjtin çmim, vetëm kosto e transportit i nxjerr jashtë tregut. Sepse po flasim për produkte relativisht lira, ku kosto e transportit zë ndoshta dhe 30% të kostos produkti. Pra një input që i kushton 300 euro toni, të paguash 150 euro apo 200 euro për ta sjell, apo qoftë edhe 100 euro, jemi duke arritur qysh në nisje, jemi duke arritur koston me 25-30%. Dhe po e nisi me dizavantaj. Dhe po e nisi me dizavantaj. Pra kjo duhet jetë politika e tretë, shtylla e tretë, le të themi, e politikë bërjes këtij sektori, prodhimi, zëvendësimi i lëndëve të para dhe inputeve me prodhim vendas. Për sa i përket pyetjes që ju më bët, skema garantimit thash edhe një herë është e tillë që qeveria ju thot bankave ndiqni skemën tuaj normale të kreditimit, por kur e shihni se një subjekt nuk arrin të plotësoj kriterin e kolateralit nda jush, sepse banka të thash, në qovë se ti donë 500.000 euro, banka të kërkon 750.000 euro t'ja blokosh për logarit bankës. Dhe kur dikush nuk i ka 750.000 euro për t'i blokuar për logarit bankës, atëherë shteti i thot bankës, ok, jep e kredin, se në qovë se kredia nuk të kthehet, gjysmën e kësaj kredie do të ta disbursoj unë. Pjesën tjetër pastaj përpiqu ta marrësh ti me përmbarime me forma të tjera. Kjo është pra pak a shumë logjika e. Ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit edhe juve.